mëngjes, mirë se keni ardhur në ABC-n e mëngjesit në këtë të premte goxhatë lagësht, por të datës 1 prill 2022, në radhë parë duam të urojmë nga zemra këtë ditë të madhe të festës kombëtare dhe veçanërisht qeveritare. Faleminderit rilindjes që çdo ditë na e ka kthyer në 1 prill. Mirëmëngjes Bora. Mirëmëngjes Keli, kam edhe unë një falënderim për qeveriun. Do t'i them që sot ishte fiks nga ato ditë kur ti del nga shtëpia dhe të merroj sepse 1 ke shiun e premtuar dhe 2 ke atmosferën Halloween, le të themi, sepse ishte totalisht errësirë. Errësirë. Domethënë rrezikuam edhe që të bënim të një aksident. S'ka problem, nuk ka problem. Fajn e keni pasur ju. Por presim deklarata për shtyp sot, për të ndjerë. Të kërkojmë që na thuat. Mirëmëngjes. Ne unë për pak deshë shtypa njërin. Mund të vijë te klanit. Për këtë kisha. S'kishte drita, nuk e pash. Nuk ka drita. Por ju nuk i punojnë dritat e makinave, po. Pra nuk na punojnë dritat. E kuptoj, e kuptoj. Pse keni nisur me ankesa në një ditë kaq të gëzueshme? Jo, jo. Orëndizni dritat. Jo, drita s'ka. Ne presim që sot të dalin ata, pra të thonë diçka. Do ndezim dritat. Ne kam dje të pasurit ta, do paguajmë për të varfrit. Po jo, pra, dhe dikush janë të pasurit në këtë Shqipëri? Kush? Ata që qohen mëngjes për mëngjes dhe shkojnë në punë, si puna jonë, domethënë. Sepse të pasurit të vërtet janë investitor strategjik. Ata nuk paguajnë. Më vjen keq. Do të plotësosh disa kritere për të qenë atje. Kur komandanti bën si Robin Hood, pavarësisht se i aratisen shokët dhe i dalin pyll. Çao për shafime. Përgjegjësia është individuale në gjitha rastet, ëh, që mos të. Po. E tham pra. Jo hidhu. Çao për shafime. Jo hidhu hidhesh. Tan hoxhën e pedje. Pa pinte konjak ora 1 të natës. Kështu me radhë. Përshëndesim edhe avokat Sokolin, si themi shumë lezetshëm, domethënë. Me thënë drejtën, unë kam shumë për zemër. Nëse, le të flasim tani se si të bëjmë fustane për Oscar në kushte shtëpie. Domethënë kemi kthyer në handmade. Jemi që jemi. Në këtë lloj situate, të paktën të qepim fustan. Po pra, dhe mbi të gjitha të kursejmë. Kursejmë që mos të shpenzojmë në këtë lloj kohe. Prandaj, harova t'ju them edhe diçka që është shumë e rëndësishme, duhet shkoni me gjithmonë që ta blini në këmbë bukën tek cepi i rrugës. Në këmbë. Pavarësisht se buka ka të njëjtin çmim, por peshën e ka 600 gram. Prandaj, do buka e vërtet. Ka të njëjtin çmim, ja. Flasim për të njëjtin që do ishte 1 kg. Por më mirë kështu, më mirë sepse jemi edhe më të dobësuar, jemi edhe më në formë. Ja pra, çfarë na ka gjetur? E shikoj se basi bleni bukën tek cepi i rrugës, bëni dhe fustan për Oscar. Kuptohet, nuk duhet të përdorni roket në gjuhën shqipe. Jo, me qesën e bukës bëhet fustani që ta riciklojnë. Me gjithçka që ta pret mendja, por zakonisht me që është errësirë me copat që i ka varur fqinji për t'i tharë në tent. Keni kujdes gishtat, mbani kështu siç ka thënë gjyshja, njëri pas tjetrit kur të qepni se rrezikoni në këtë errësirë që jo vetëm të nxjerrni syt, po të shponi edhe gishtat. Rëndësi ka që drita do i paguajnë të pasurit. Pas s'na pas ka shku me një gjande me copën e bukës. Prandaj, mos harroni atë që na e ka thënë gjithmonë, sidomos për frutat, që lëkura ka më tepër vitamina. Të mos e harroni. Dhe me këtë parim do të ecim përpara. Populli ha lëkurën, pra ato që te frutin, frutin e han. E kështu ti kështu. Nejse. Unë nuk e di se si shkoni ju me këto elektroshtëpiaket e shtëpisë, se ne kemi një marrëdhënie shumë të mirë, domethënë sidomos për shembull që kur është shtrëngtuar pak energjia, kemi filluar të bëjmë më tepër punë manuale. Me dorë. Po, normal. Edhe, për shembull, nanën e merë mali për Elsën, është lavatrice, kështu e kemi vënë emër. Keni vënë emër lavatrice? Po, interesant. Unë po e mendoj akoma. Ndërsa, disa, dy fëmijët e mi që janë pensionist, i ka marë mali për agimin. E shpikoj ferit. Nështë nga shpia joni, se nuk e hapin kur, dhe mësë, s'ka edhe nuk duhet. Thira ta agim, amur agim, s'na gjeti. Dhe mështë agimi jetës tyre, dhe mështë. Ndërsa, dhe shpia joni, levatri që si themi, pa emër, po i këverë që ka to atje. Ami, jeni për gjithë civile, në ne themi Elsa, sepse dikur përdore edhe për pastrim. Jo parash, por për pastrim, përndaj.
Pra janë të provuar në njërë deparat, se ndoshta i pastron. Nuk e ditëm. Thekses bukës, si i thoni për shumë? Ama ajo që thek bukën atë. Jo, më përpres sugjerimet nga ju. Gishtaja, gishtaja. Ah, interesante. Se këtë e kemi marrë nga folklori. Kemi marrë nga folklori. Kjo është se ju ka ndodhur që keni kapur në gisht aty? Jo, jeshtë gishtaja, ishte me i zgjuari në pranë. Për shumë, televizorit i themi qerosi. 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 Mi më gjesë fevzi, ku do që ndodhësh. Pra, kemi emrat tona, do më thonë që i vjenë. Unë nuk vini emrat elektroshtëpiak, farë? Televizorit ja kemi vënë Sehir Kazan. A, Sehir Kazan. Më kanë informuar që një nga... Po presë pra, sugjerimin. Si për marsit më të rëndësishëm, do hapë një televizion që do quhet Kazan TV. Po rekruton edhe staff, ma dje. Rekruton? Po. Shumë mirë. Jënë të apër aplikime, do thonë. Po, do punosh edhe gazetarë edhe do pastrosh sardelet, do më thënë që ti është brenda... është show, është reality. Me gjitha të, një oligarke si Jona Vrioni, edhe jo i ka vendosur emrin në elektroshtëpiakeve që i ka në shtëpi. Leta ndjekim se si, se qysh, se tek. Tek tuk Jona ka dalë edhe ndojnë të rapet dyshe. Nuk e di. Nështë e ka të tredo. Por, e rëndësishme është që reality show janë tashme buka janë e përdiqme. Përndaj, në këto loj periude krize, mirë do ishte të niste një tjetër reality, që shqiptarët kënë mundësi, do me thënë të kulosin sy, dhe të kënë mundësi me qatë meren. Po. Me të vërtet nuk e paguajnë do të më faturë në energjisë, kuptohet, përveç rastë kur do e paguajnë të pasurit për të varfrit, dhe duhet filloj pa tjetër seriali e ri Robin Hoodi nga Sureli në këtë rast. Po, gjithë sy të andej. Por, këto seriale janë edhe shumë, po shumë edukative, si pas mendimit tim. Shumë edukative. Më thuaj një mesazh që merë nga këto. Për paqen botë? Po. Po janë ato, janë ato miset që ja bëjnë kështë paqen botë. A, paqen botë. Êshtë tjetër emisione. Për jo, për këta dhe. Po ka mesazhe, për shumull... Qërë mesazhe ke marrë nga përputhem, për shumull? Nga, unë nuk e kam parë vetë, për e kam e të thëna, dhe një nga informacionet, sidomos bodën e showbizit, burimi kryesor kam Romina Brown, Mrs. Romina Brown, dhe për shumull kam suar se si në Big Brother është kursyer energjia. Si, mërë? Se diga masun, së ta kam thënë unë. Ata nuk i ndruan për gati një muaj e ca qarqafet, kur, dhe për këta ankoj, i lirë shakiri, por mos ndrimi qarqafve nga ikonat VIP të regon që këshu duke mos i larë ato, në rrath parë kursen energji, sepse nuk argjon uj, nuk argjon lavatriqen e këshu me rrath, në rrath dytë në kone, në motin eftot, mund tjetosh në ngrotësi, sepse djetë që zhulli të mba ngrotë, sidomos gocat të cilat janë dhe të bugë. Si e kemi njës të muaj. Prandaj, letë shojmë një tjetër personaj i cili po përshtatet me një reality show, kuptohet në basi dhe adoreke. Edhe ishin këshu sytë, të gjithë. Ishin nga këto që bënë sytë këshu. Për e di qëfar ndodhë i dje në seansën plenare, kur Zoti Basha do ndaloj para gazetarve, sepse do thosht edhe i fjarën e ti, po, diçka. Edhe nga pyetje që bënë kolegët, a i evitoj dhe iku. Jo, Zoti Basha edhe një pyetje, jo, faleminderit iku, pas te u këthyë, kam dhe diçka për ndodhë. Me që rafjala, të kjo që tha dhe edhe Zoti Basha, dje ka qenë dita e parë e riedukimit të Ambrozia Metës. Ka qenë një dita thjeshtë, pa shumë teori, e kanë marë Ambrozian dhe e kanë lënë 10 minuta në mes të stuhis dhe shiut që të lagej, për të treguar që kjo qeveri në banë premtimet. Pa. Tashmë, Ambrozia eftorë në dy anët, e di që qeveria nuk bën shaka kur parashikon motin. Për është dita e parë e riedukimit të saj, të shojmë se si të shkojnë ditë të tjera. Të një, kuptuam shprejën, nuk duhet të luash me zjarin, me ujin, me korentin dhe me qeverin. Pa tjedhë. Dhe, mbi gjitha, do hapet dhe një ministri ere, uroj që ta drejtoj zonja Edona Bilali, për riedukimin e popullit. Dhe si do quhet? Zeus.
Tani, me qira fjala tek riedukimi, edhe zoti Alqi Blako ka vendosur dje të riedukohet. Të niset për riedukim. Po zgjodhi një shkollë më prestigjioze se sa shkolla në Shqipëri. Me eksperiencën më të mirë. Me eksperiencën më të mirë. Dhe Shqipëria nuk ofron dot atë. Madje është aq modest sa nuk na e ka bërë fare me dje shkollën, madje as ku gjendet shkolla, se nuk do që të jetë më të përhapet. Jo, edhe nuk do, edhe nuk do që të jetë më objekt i showbizit, ëh. Mirëmëngjes, avokat Azizi, shumë i madh. Është jashtëzakonshëm, nuk e di. Është i vetmi njeri. Po, ti ishte. I vetmi njeri, jo, po dy. Sepse një ishte me avion. Ciao tutti. Ciao për shafime. Dhe tjetra ishte me Tan Hoxhën, me Tan Hoxhën. Ja, edhe për timin e qeverisë. Se bukur është që Tan Hoxha pinte konjak, se ora 11 e natës, domethënë normalisht. Ndërsa avokati duhet jeti këthjellët pinte zup 7-up-i, ndryshe. Nejse, le të shohim se çfarë ndodhi me klientin e avokatit Sokolas. Mirë, atëre, që nga këtë moment, dhe deri sa të pushoj shiu, do ta kemi zërin pak më të lartë, sepse duhet pa tjetër, ja, pushoj. Dhe pas pak do të kemi titujt kryesorë të gazetave dhe një edicion të shkurtër lajmesh nga Mrs. Romina Brau. Dhe fill do të na vijë në studio doktorja e shkencave Teuta Averi, kirurge oftalmologe, së bashku me doktoreshën Mimoza Meço, edhe o kirurge oftalmologe pranë klinikës okulistikës në Spitalin Amerikan numër 1. Po pse i kemi thirrur? Patologjitë e syve në periudhën në periudhën e Covidit dhe pas Covidit, për gjithë ne sidomos që kemi probleme me syt, ka qenë okay, un kam pak probleme me syt, dale. Jo, jo. Unë me vërtet nuk shikoj shumë pas syze, por që, okay, po i mbaj kështu hequr që kur të vit doktoresha të bëj derma syve të mi në fund, sepse mund të kem pasoja të lënë nga Covidi. Okay, në rregull. Tani ti vendos se nuk letë. Mirë do jetë. Pastaj do të flasim për një nga ngjarjet më të rëndësishme sipas mendimit tim modest, të jetës kulturore të kryeqytetit, se mbas kaq e kaq vjetësh, rithiret ose rithemelohet Filharmonia e Tiranës, që është një oazë i ri artistik në kryeqytet, dhe tek Filharmonia e Tiranës nuk është vetëm çështja që tashmë kemi, si çdo kryeqytet i rëndësishëm i kësaj bote, kemi dhe ne orkestrën tonë simfonike, por këtu e kemi këtë oazë edhe si një lloj laboratori për të rinjt, për talentet e reja, 30 deri në 40 artistë të ri, të cilët marrin pjesë në Filharmoninë e Tiranës. Për këtë arsye do të vi drejtuesi i Filharmonisë së Tiranës, Arben Skënderi dhe Greta Radovani, violiniste. Dhe më tej pastaj me këto temat e muzikës do të shkojmë më tutje, por nga Filharmonia do të shkojmë në një orkestër popullore, apo jo? Okay, klub, po e quajmë, klub folklorik. Shqiponjat Iliriane, nuk e dija që në Gjermani ekzistonte një klub i tillë, i themeluar nga shqiptarët, të cilët mblidhen, po thuajse çdo javë, po çdo muaj është e sigurt një herë që mblidhen sa herë që kanë mundësi dhe bëjnë takimet e tyre, flasin për çiftelin, luajnë çifteli, janë sa foto shumë të lezetshme dhe video shumë të lezetshme ulur nëpër sofrat shqiptare, tradita shqiptare në mes të Gjermanisë. Këmkryq fantastike, këmkryq. Gjë më të bukur nuk ka se ti shohësh. Dhe ky klub janë sa antar? Janë shumë antar, po ne sot do të kemi vetëm Afrim Bajraj, Dardan Bajraj, Valdet Gecaj dhe Lulzim Gecaj. Në fakt, fisi Afrim Bajraj është gati fis me 40 antar dhe shumica prej tyre din të luajnë çifteli dhe Afrimi është kujdesur që edhe tek niprit e vegjël të përcjelli traditën e çiftelisë. Ta quajnë çiftelista apo? Çiftelista, po. Çiftelista. Po. Pastaj, meqë është dita premte, zonja Florenca sot edhe me që bie shi ka vendosur. Ka vendosur të jetë më festive apo jo? Festive le të them, merluz me saç domatesh. Po pse, ç'ç'ç nuk është festive? Është festive? Merluz me saç domatesh? Është salsa domateve festive. Nuk e di, okay. Por do të bëhet mus me çokoladë. Po. Te e para është festive sepse do ketë vaj edhe në raste po, festash përdorim. Po, dhe tek e dyta është festive se me gjas mund të ketë një pikë gjalp, domethënë në mosin me. Po do ta shohim. Pastaj Alban Musaj nuk i ndahet për ditë premte muzikës, aq më tepër asaj popullore. Rilinda Velaj.
është shumë e njohur në muzikën popullore, ka disa këngë shumë sukseshme dhe vazhdon ende të jetë sukseshme. Nga Enuses për Vjerën apo jo? Po, ajo është ndër më të njohurat që ka, por jo vetëm. Dhe sot do të kemi edhe performancë nga Rilinda. Këngën duket e ka zgjedhur Albani. Albani jo. Nuk i rrihet aty. Jo, e ke parasysh Albani bënda atë pjesën. Para e ka kështu, do këtë shoqëruese. Do bëj këtë kështu. Pastaj hidhet për pjesën. Po. Nëse të gjitha këto do t'i qëmtojmë një nga një, por fillimisht titujt kryesor të gazetave.